Gjatë punimeve të samitit të NATO-s në Washington, ministri i mbrojtjes Niko Peleshi nënshkroi letrën për sigurimin e lëvizshmërisë ushtarake përgjatë korridorit 8 pan-europian me homologët e tij të Italisë, Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Përmes këtij dokumenti, shtetet angazhohen të marrin të gjitha masat e duhura për të siguruar maksimumin e fleksibilitetit të lëvizshmërisë ushtarake në territoret e tyre në mbështetje të zbatimit të agjendës së NATO-s për shkruajimin dhe mbrojtjen në zonat euroatlantike. Sipas ministrisë së mbrojtjes, ky angazhim do të shërbejë jo vetëm për misionet e NATO-s, por edhe për ato të Bashkimit Evropian. Ky dokument i firmosur nga ministri Niko Peleshi u jep mundësi trupeve ushtarake të NATO-s të zhvendosen shpejt dhe lirshëm nga deti Adriatik në detin e Zi, si dhe të depërtojnë në thellësi të Ballkanit nëse do të jetë nevojshme. Ideja për të patur një dokument të tillë është propozuar nga Shqipëria, e cila drejtoi të gjithë procesin e negocimit dhe koordinimit. Italia, Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut përgjatë të gjithë procesit ndërvepruan dhe u angazhuan për ta finalizuar këtë nismë gjatë punimeve të samitit të Washingtonit. Kjo marrëveshje vjen në mbështetje të vizionit që Shqipëria ka për korridorin 8, si dhe të projektit për ndërtimin e bazës detare të NATO-s në Porto Romano, që do të shërbejë si porta kryesore e hyrëse në Ballkanin Perëndimor dhe më tej, në detin e Zi.